Nga autostrada Tiranë-Durrës, afër Durrësit, edhe një trafik i papar. Nuk e dim, ndoshta bën punën në rrugë, ndoshta ka ndodhur diçka, po trafiku është shumë i madh. Ora është 10:01 minutë. Temperatura është 22.5 gradë dhe koha është, si që shihni, bjen disa pika shiu. Komplet e mbyllur. Dhe ka dhe lajku i parë. Bajni i ndrip, ka ndodhë aksident. Ku ka ndodhë? Nuk e dim, ka shumë trafik. S'kemi vajtas të pesa për nëna, nuk e dim që ka ndodhë. S'kemi një për momentin. Për dim që margë është shive shpruar. Nëse mos ka ndodhur aksident. Po më duhet se ka ndodhur. Dejni, nga në ndjekët dejni. Kamioni kthyer totalisht, shifeni. Është kundra vajtje komplet, nuk e dim si ka përfunduar këtu. Por ky është në drejtim të kundërt. Ka ardhur që këtu është plasur i xhepat. Po kish. Po. Kamioni që nga kthyer në krah të kundër.